me Mandin, e në fakt bëhet fjalë pikërisht për javën e pastave. Javën e pastave, e kemi nisur Iva me spaghetti carbonara, kemi bërë pakëri bolognese, ndërsa sot do bëjmë tortellini, me duke kombinuar me salcë arre. Ama një sekond, tortellinit i kemi bërë vetë. Patjetër që vetë, kemi pra përgatitur, kemi përgatitur brumin. Brumi bëhet në këtë lloj mënyre, siç unë e bëj zakonisht. 100 gram miell, miell semola, një kokërr vezë, pak kripë dhe pak vaj ulliri. Dhe më pas përgatisim këtë brumë që ne kemi përgatitur sot. E kemi prerë në, në forma rrumbullake. Do bëjmë mbushjen dhe më pas do ta mbështjellim në formën që ne përgatisim tortellinin. Produktet që nevojiten për këtë recetë. Për këtë recetë janë produktet. Kemi brumin që siç siç unë e shpjegova. Për mbushjen kemi përgatitur mish pule dhe kërpudha duke i prerë në kubike shumë të vogla, i kavërdisim dhe i shuajmë me verë të bardhë, i lëmë pak të zihen duke shtuar kripë piper. Dhe më pas përgatisim këtë masë që unë kam përgatitur. Mish pule dhe kërpudha. Ndërsa për salcën kemi arra, kemi konjak, kemi gjalpë, kemi djathë parmigiano, Kemi qepë të thatë, selino, pesto dhe pak pana. Kripën dhe piperin që nuk diskutohen. Për të na shëndoshur sot? Është një recetë vërtet që ka vitamina, ka shije të ndryshme. Ka shumë kalori. Ka dhe kalori njëkohësisht. Dhe fillojmë pa humbur kohë për të përgatitur. Shumë mirë. Në fillim do përgatisim tortellinin. Do marrim mbushjen dhe vendosim. Pra, mbushja e tortellineve është me... Me mish pule dhe kërpudha. Mish pule dhe kërpudha, pra pule dhe kërpudha. Na duhet pak për të bërë tortellini, pasi tortellini është i vogël, duhet pak mbushje. Është recetë italiane, Iva, siç unë e kam shpjeguar, do gatuajmë vetëm receta italiane. Këtë javë, vetëm receta italiane me bazë pastash, domethënë brumash. Siç e shpjeguam dhe më parë, brumi për të bërë tortellinin është 100 gram miell semola, pak kripë, pak vaj ulliri, vaj ulliri duhet një lugë kafe, dhe më pas përgatisim këtë brumë që unë kam përgatitur. Nuk përdoret ujë, nuk përdoret për shembull duke kombinuar në dy lloj miellash, vetëm me miell semola dhe përgatitet ky lloj brumi. Atëherë Iva, pasi kemi vendosur mbushjen me të verdhën e vezës, Lyejmë anësoret, ë? Lyejmë pjesët anash. Vetëm një kemi mësuar gjithmonë. Vetëm njëra gjysmë, domethënë gjysma e të plotës që ne kemi përgatitur, gjysma e kësaj. Në mënyrë që kur të ngjiten? Të ngjiten të dyja. Mund ta bëjmë dhe me të dyja, domethënë duke e lyer komplet me të verdhë, por mos ngarkohet shumë me të verdhë veze, thjesht një gjysmë dhe është më se e mjaftueshme. E kemi lyer njërën, t'ia shpjegojmë dhe teleshikuesve tanë. E përgatisim në këtë formë dhe e bëjmë gjysmë hënë. Pasi do ta bëjmë gjysmë hënë, do përgatisim tortellinin duke e bërë në këtë mënyrë, Iva, siç e kemi kështu. Ky është tortellini. Është dhe diçka, një pjesë e vogël që duhet shpjeguar, lyhet një cep këtu me të verdhën e vezës, për të bashkuar të dyja pjesët. Kjo është tortellini. Oh, shumë mirë. Një do ta bëj dhe unë. Patjetër që mund të bësh dhe dy dhe tre, ose po duash mund t'i bësh të gjitha. Unë jam i gatshëm që ju të më ndihmoni. Po duash, është e jotja, mund ta përgatisësh. Mani ndërkohë pse jo, le të lyejmë me vezë të gjitha. Patjetër, unë po i shikoj pasi duhet vërtetuar se si e bëni ju. Bashkohen dhe cepat, jo? Tek fundi këtu. Dhe vazhdojmë me të tjerat. Do ta bëjmë pak shpejt, Iva, pasi kohën që kemi në dispozicion. Ja jo, kështu. Mhm. Veza ndihmon në ngjitje. Pra na ka rekomanduar sot Mandi tortellini me kërpudha dhe... Me tortellini e mbushur me kërpudha dhe mish pule. Dhe mish pule. Nga njëra anë kemi përgatitur pak në tigan mishin e pulës së bashku me kërpudhat. Me kërpudhat, duke i prerë shumë shumë imët. Mhm, kemi hedhur kripë piper, i kemi tiganosur pak. I kemi shuajtur me verë. I kemi shuajtur me verë dhe i kemi futur në një tas. Nga ana tjetër kemi përgatitur vetë brumin e tortellinit. Pra kemi pasta të freskëta. Pasta të freskëta, 100 gram miell semola, një kokërr verë, të më fal, një kokërr vezë të plotë. Mhm. Pak kripë, pak piper të zi, më fal, pak kripë dhe vaj ulliri. Dhe përgatisim brumin siç unë e kam përgatitur. Pak kripë, pak piper të zi. Mhm. Dhe është ky brum që ne kemi brum, brum me vezë. Si i thonë italianët, pasta all'uova. Mhm. Brum me vezë. Se bëhet dhe brum me ujë, duke mos hedhur vezë, ndërsa me vezë është më i shijshëm juve, pasi jep dhe shije dhe ngjyrë brumit që përgatitet, jep ngjyrë të verdhë. Në këtë rast ne kemi përdorur miellin semola që është i verdhë vetë si brum. Pa të tjera ti ndërkohë që bëjmë mbledhjen. Po patjetër jo. Mendova ta bëja kështu, domethënë duke e bërë në transmetim mhm. të tortellinit, duke parë dhe teleshikuesit tanë se si ne realizojmë tortellinin, se fare mirë mund ta përgatisim dhe pak më përpara, siç bëmë brumin. Mhm. Ndërkohë mendova që të jetë sa më e qartë për teleshikuesit tanë. Urdhëro. Tortellinit Iva kur unë kam punuar gjithmonë në restorante, pëlqehen më shumë nga fëmijët. Kanë edhe formën, ndoshta. Kanë edhe formën që... Mbushjen. Kanë dhe më tepër fëmijëve i pëlqejnë shumë. Mhm. Ja pra Iva kemi përfunduar tortellinin. Ndezim dhe pak tenxheren ku kemi aty gati. Po. Ujin e kemi pothuajse të valuar, pak më përpara unë kisha vendosur ujin për të marrë valë. Ndërkohë pesto genovese dhe arrat dhe parmixhanit dhe qepa na shërben për salcën? Për salcën. Shiko tani, në tigan do shtojmë do shtojmë gjalpë. Do shtojmë qepën e thatë selinon. Mhm. Pasi kemi përfunduar tortellinin që i mbushëm, shtojmë qepën e thatë të prerë shumë imët. Mund ta shtojmë dhe duke e prerë zhulien për ta për t'i dhënë një skuqje më të shpejtë. E prejmë në kubike. Dhe kështu e përfitojmë më shpejt arritjen e skuqjes së qepës. Kemi shtuar tigan vaj dhe, më fal, gjalpë dhe qepën. Shtojmë dhe arrat mhm. që të marrin një shije dhe një skuqje. Ndërkohë shtojmë dhe selinon, gjithmonë që të marrë shijen të gjitha së bashku. Janë produkte të cilat mund t'i hedhim njëkohësisht Njëkohësisht, pasi nuk duan shumë kohë, nuk duan shumë kohë. Sepse ne më pas do t'i kalojmë në mikser Iva dhe kështu që nuk na nevojitet shumë për t'i, domethënë për të zier ose për t'u kavërdisur shumë shumë shumë. Dhe largojmë dhe dërrasën e punës, pasi nuk na duhet. Atëherë, pasi të marri uji ku do ziejmë tortellinin, shtojmë kripën, Sepse e kemi gjatë zierjes ujin. Kemi shtuar arrat. Qepë, selino, arra. Mhm. Pasi të marrin të gjitha një skuqje, do t'i shuajmë me konjak. Mhm. Do shtojmë pak nga uji ku kemi tortelinin. Do shtojmë peston dhe në fund para se t'i servim, do shtojmë djathin parmigiano. Dje kemi, i kemi dhënë teleshikuesve një informacion të rëndësishëm për sa i përket pakerit, të cilët që është një lloj paste, Paste pak e rrallë dhe pak e mhm. vështirë dhe e shtrenjtë për të blerë. Dhe e shtrenjtë, por gjithashtu kërkon dhe një kohë pregatitje më të madhe se sa pastat. Po, Tortellini, kur është i freskët, don 3 minuta kohë zierje. Ah, kaq pak. 3 minuta, kur është i freskët, është gjithmonë të gjitha pastat, brumat, kur janë të freskëta, duan një kohë gatimi më shpejt, pasi është brumi i freskët, ndërsa pastat që ne kemi në tregun tonë që nuk janë të freskëta, çfarë ndodh kur Supozojmë që ne kemi përgatitur tortellinin dhe do t'i ruajmë. Po. I vendosim në një furrë me 40 deri në 60 gradë maksimumi. Mhm. I vendosim në një enë me letër furre, tepsi me letër furre, për t'u tharë. Ndërkohë që kur ne i kemi të freskëta, ato zihen shumë shpejt. Kur thahen, brumi vetë forcohet, bëhet shumë i fortë. Ne besoj i kemi provuar kur kemi makaronat e forta, kur kemi qenë të vegjël. Provoni ato makaronat që kemi pas dikur, i kafshonim i hanim pa u zier. Mhm. Ato që kemi pasur përpara. Dhe këto tani besoj që ndokush mund t'i ketë provuar kur janë kështu të thatat. Dhe normalisht kur është brumi i freskët, më shkurt zihet më shpejt. Atëherë kam marrë skuqe, arra, Qepa dhe selinoja. I shuaj me konjak. Ndërkohë, shtojmë dhe tortellinin për t'u zier. E pse i shuajmë me konjak, Mandi dhe jo me verë të bardhë? Shiko jo, gjithmonë arra duhet shuajtur me konjak. Pasi janë të dyja të ëmbla dhe mhm. shkojnë shumë me njëra tjetrën. Pra gjithmonë kur kemi arrën në përbërës të recetës, duhet të shuajtur me konjak. Pasi vetë frutat e thata shoqërohen me pije të ëmbla, siç ne e dimë besoj. Atëherë Iva, kemi kemi shtuar konjakun, ë? Mhm. Pra kemi produkte që na ngelen ende pa u përzier me me arrat edhe qepën. Kemi salcën e borzilokut, panën dhe në fund që do shtojmë djathin parmigiano. Do presim pak fare, sapo Tortellini të lëshojnë shijen dhe tek tenxhera ku kemi vendosur. Mm -hmm. Për të zier do marrim pak ujë dhe ta shtojmë në në tigan ku ne kemi shtuar Fal Iva një lugë të madhe të lutem në krahun tjetër të tavolinës tonë. Po, faleminderit Iva. Shtojmë pak ujë në tigan ku kemi arrën. Ujë nga uji ku kemi vendosur tortellinin për t'u zier. Mhm. Ndërkohë që ne i skuqëm të gjitha ato qepën, selinon dhe arrat, do t'i lëmë pak për t'u zier, mhm. duke shtuar dhe salcën e borzilokut. Shtojmë dhe salcën e borzilokut, jo? Shoh që vendose shumë pak salcë. Pak, sepse këtu janë shumë përbërës që kanë aroma të forta, mhm. dhe duke shtuar ne në sasi më të tepërt, bëhet më aroma aroma, domethënë, qoftë se kemi shtuar peston tani, siç ne e shtuam, ndihet më shumë shija e pestos, duke shtuar nga pak, marrim pak nga të gjitha shijet që ne kemi shtuar. Dhe ekuilibrohet shija. Po. Mhm. Megjithatë, Mandi, kur flasim për tortellini, kjo është një salcë që e ke vendosur ti, e ke përcaktuar ti. Jo, pra është një salcë që shumë mirë shkon dhe në këtë recetë që unë kam përzgjedhur dhe është një salcë që përdoret shumë në Itali. Domethënë, siç thamë, kemi receta italiane këtë javë me bazë pastas. Por ama mund të përdornim dhe një salcë tjetër. Patjetër që po, patjetër që po, patjetër. Mund ta bënim thjesht me salcë domate me pak mhm. borzilok, patjetër. Dhe sa mbushjen e kam. Patjetër që po, ka salcat janë të pafundme. Mhm. Mirë Mandi, ndërkohë pra që presim të të bëhen gati të dyja përbërësit, pra si Patjetër, unë po shtoj pak kripë dhe piper tani. Gjej rastin për të falenderuar ata që ne i quajmë miqtë e kohës për të shijuar dhe bëhet fjalë pikërisht për supermarket Xhangollin, i cili është një mik i mirë i kohës për të shijuar që na jep mundësinë për blerjet e produkteve të ndryshme në hapësirën e supermarketit të tij. Në supermarket Xhangolli ju keni mundësi që të blini mirë dhe të paguani lirë, faleminderit Xhangolli. Gjithashtu, ju e dini tashmë që pjesë e parë e emisionit tonë bëhet fjalë pikërisht për një sfidë, për konkurrentët tanë të cilët garojnë me njëri-tjetrin. për të fituar çmimin e madh. Këtë çmim të madh është i mundësuar, ky çmim i madh është i mundësuar pikërisht nga agjencia Vastur, i cili bëhet fjalë për një udhëtim 7 ditor në Alanya në resortin The Inn, ku fituesi i këtij konkursit ka mundësinë për të marrë me vete njeriun e zemrës dhe pse jo, për të kaluar pushimin në resortin The Inn, ku çdo gjë është all inclusive, pra çdo gjë është e përfshirë. Vas Tour, operatori i vetëm në Shqipëri, me më shumë se 550 agjenci udhëtimi anëtare në të gjithë Shqipërinë, servir në këto pushime verore, charter në Antalya, charter në Sharm el Sheikh, bus charter në Halkidiki. Produktin e gjerë në kohë reale të Vas Tour, ju mund ta gjeni në të gjitha agjencitë member Vas Group, si dhe në faqen online www.vas.al, ku ju mund të rezervoni dhe me kartë krediti. Faleminderit Vas Tour, faleminderit Xhangolli. Atëherë Iva, gjatë kohës që ti po Po sqaroj teleshikuesit tanë për bashkëpunëtorët e emisionit tonë, unë përfitova nga koha dhe kam kaluar arrat bashkë me me konjakun, me qepën, me Pra i kaluam në në mikser, në mikser. Shtojmë sërish pak ujë nga uji i tortelinit. Pasi të marri valë, kemi shtuar kripën dhe piperin, pasi të marri valë, do shtojmë pak pana dhe ndërkohë do shtojmë dhe tortelinin pasi ne në këto momente e kemi gati. Mhm. Fikim dhe zjarrin. Shtojmë një lugë gjelle. Këtë kemi quajtur tortellini të mbushur? Tortellini, tortellini thjesht tortellini dhe ndërsa për salcën kemi shtuar salcë me arrë. Salcë arrë. Ja pra jo. Marrim dhe tortellinin ku e kemi në enën tonë. Ha, duhet vendosim tortellinit këtu. Patjetër që po, që të marrin shijen e salcës. Dhe për një minutë e kemi gati, jo? Mirë, për me të kemi përfunduar. Patjetër që po. Të lutem Iva, më ndihmo dhe me një pjatë të thellë. Po. Për ta servirur dhe kështu jemi gati. E vendosim këtu Iva. Mandi me pana kemi mbaruar, po. Patjetër që po, i kemi të gjitha përbërësit, i kemi shtuar në tigan. Thjesht tani duhet të lidhim tortellinin bashkë me salcën që t'i japim shijen e njëra tjetrës. Dhe do ta servirim. Djathin parmigiano ma lë aty ku e kemi. Po. Pasi do e shtojmë në momentin e servirjes. Fikim dhe zjarrin dhe jemi gati për të servirur tortellinin tonë. Ndjehet që ka një aromë vërtet interesante, Iva. Mhm. Ku arra me peston, që kemi shtuar me salcën e borzilokut. Mbizotëron. Mbizotëron dhe konjaku i ka dhënë një ndërthurje shumë të bukur salcës. Ja, pra e kemi gati, shtojmë pak djathin, me ndihmën e një piruni, nuk duhet ta shtojmë me, me qëruse ose me rende, Pse? duke e prerë në copa të vogla, pasi duhet të ndjehet shumë shija e djathit, duke e marrë në momentin që ne e marrim tortellinin, duhet marrim dhe djathin në copa të vogla. Aha. Duhet ta shtojmë gjithmonë kështu. Nuk duhet, domethënë, e grirë, siç e grinë shumë restorante, në këtë recetë. Duhet të jetë i thërmuar. E pra jo, është më se e mjaftueshme, kaq sa unë i shtova. Fshijmë dhe pak pjatën anash. Dhe kështu jemi gati. Të dashur miq, na ka kënaqur sot Mandi me përgatitjen e kësaj recete të veçantë, ku bëhet fjalë pikërisht për tortellini me salcë Me salcë arre, ku e kishim të mbushur pak më përpara që ne e shpjeguam, me mish pule dhe kërpudha të freskëta duke i prerë në kubikë të vegjël, duke i kavërdisur në tigan me gjalpë ose vaj ulliri. Duke i shuajtur me verë, pak kripë piper dhe i kemi gati për të mbushur tortellinin. Gjithashtu përveç se kemi rekomanduar këtë recetë, ne jemi përpiqur të jap përpjekur që të japim dhe informacione të ndryshme po, në lidhje jo. me se si mund t'i realizojmë vetë këto pasta të ndryshme, se si mund të përgatisim salcat, çfarë vlere ushqimore kanë këto produkte dhe ndërthurja le të themi dhe alternimi i tyre. Të dashur miq, ju e dini që Iva vdes për pasta. Kështu që ne do të takojmë nesër në orën 13:30 sërish me një recetë të re. Si nuk do përtosh, mor si nuk do përtosh, me pastat. Për juve Iva nuk do përtoj asnjë ditë për të bërë pasta. Dhe pse jo për të treguar ambisave, Patjetër që dhe mënyra të ambisa, ndryshme për të patjetër. gatuar pastat. Deri nesër, mirë takofshim.